Gjeneta Fetao ka bërë një paralajmërim për Gjesin pas rastit të fundit me Loredana Bratin. Kanë bërë disa mesazhe të këtyre të fundit që Gjeneta të prish raportet me ish banorin e shtëpisë më të famshme të edicionit nr. 4. Modele nga Kosova pretendon se ka diçka mes tyre, ndonse nuk ka asgjë të konfirmuar akoma. Dhe në anën tjetër, Gjeneta ka pasur një raport të ngushtë me Loredanën, gjë që siç shihet të shprishur. Në një emision ajo ka bërë një paralajmërim për Gjesin pasi po merret me shoqet e saj. Kohën që ja kushton me shkruar shoqeve të mia, më mirë të fokusohet te gocat e tjera, se ka shumë pa mas goca sepse nuk është nevojë të shkruaj shoqeve të mia. Pikërisht atyre që urrin me to, sepse unë të gjitha e shoh dhe të gjitha screenshotet I kam, deklaroi ajo. Gjeneta e ka mbyllur raportin me Gjesin që në shtëpinë më të famshme në Kosovë, por që vazhdon të jetë akoma të diskutuar. Në ato kohë, Gjeneta dhe Gjesi kishin krijuar një lidhje dashurie që po pëlqej shumë nga publiku, por pa e kuptuar, ata u ndanë për të mos u bashkuar më kurrë.